Sulejman Harari, 80 vjeçar në zonën e Treganit, prej gati 45 vitesh, ushtron profesionin e tij si marangoz në Liça. I kam kaluar 80. Nuk rri dot po pun. Nuk më rri. Ja, sof lajmet mjes, sof gazetat, sof ato edhe me vrap këtu. Këtë zanata ju a ka trashëguar edhe bive të ti, por për shkaqe të ndryshme, ata janë detyruar të emigrojnë duke braktisur profesionin e trashëguar nga babai. E morën zanatin djemë? Po, po. E kanë marrë për karnik, janë në Itali. Po sot, si e shikoni nga të rinjt? A ka të rinjt të interesuar për zanatën e marangosit? Jo. As dhun të adin farë. Edhe pse në moshë të syrë, pasion e shtyn që as një ditë mos lërë punën e ti. Pa hymë klasë parë, kam borë i parë domino prej druri. Pa hymë klasë parë, 6 vjeqë, atëherë ishë në 7. Pa. Edhe e kisha shumë pasion, pastaj i ka ushtarë, nga ushtria erda, pastaj filloha punë shumë, nuk kom punu me kazu. Një ndër problemet më të mëdha për marangozët është rritja të imase e çmimit të drurit, shpreh Sulejmani, cili për këtë fakt është detyruar që punishtën ku punonte, dy ere mobilje ta kthente në një punishtë për rend të vogla kuzhine, të cilat pëlqehen mjaft nga turistët në sezonin kurativ të lindjave.